Arest me burë ka caktuar gjukata për tre ushtarakët e zalherit për mbjedhin e 125 rënjëve të kanabisit, donë se këta të fundit kanë pretenduar se nuk kanë pasur djeni dhe gjithashtu e kanë pasur të pamundur për të kontroluar të gjithë teritorin, informacion këj cili pretendohet nga tre ushtarakët se kanë vënë djeni edhe e prorët e tyre. Tre ushtarakët tu i kanë prenuar akuza duke deklaruar se ata kanë vënë djeni e prorët e tyre, se terenin në këtë repart ishte i thyër, dhe se është e pa mundur për të kontroluar 120 hektar tokë. gjëse antës avokatët mbrojtës të tre ushtarakve kam pretenduar se pa akt ekspertiz, klientët e tyre nuk mund të akuzohen për kultivim të lëndve narkotike, por pavarësi se më huan akuzat, gjukat lanë në qeli tre ushtarakët të cilët akuzohen për shpërdorin dhe tyre, Gramos Mulajnë me dhe tyrë shef seksioni sigurisë, Rustem Koqi me detyrë specialist për zbulimin dhe Gentian Zhurda me detyrë specialist sigurie. Ndërkoj që mësojtë se nga dosja hetimore e prokuroris për këtë qështje, janë shuqëruar 13 persona, teksa janë sekwestruar kamrat e siguris dhe po verifikohen se cilët personat të tjerë mund të kënë në djenit e lëndës narkotike. Kjo e fundi të shohet se shmbjell në muajnë maj. Dy ditë më parë, një 125 bimë kanabis u gjetën në tokën e repartit u shtarak të zalherit në Tiran, duke i përfshirë forstet armatosuar të Shqipëris në një skandal të pa precedent për një ushtri të një vendit të natos. Indicjet për kanabisin u në dhanë nga dronët e guardjat i finansës dhe më pas kanë që policia e shtetit në bashkëpunime dhe me policinu shtarake, që kanë identifikuar parcelen me lë narkotike, përveç sreta arrestuarve u pezulluan nga puna dhe janë në jetim komandant i repartit, një zëvëndës komandant, një specialist dhe magazinjeri.